Jemi drejt për drejt me lajmin e fundit shikues ndëruar pas të gjukata e Tiranës. Sot do të ketë seancën për personat e ndaluar për vrasjen e Mehmet Qemës. Ka nisur pra kjo seancë dhe për më shumë informacion lidhje me çfarë pritet të ndodhë, do të kemi një komunikim tani me kolegen Klodiana Lala. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje, Vini. Me kohën ulur, Marius Dema u paraqit në vrasjen e Tiranës, u do të njihet me masën e sigurisë. Ai dyshohet për vrasjen e dashit të mikut të tij, Mehmet Qema, një ngjarje ndodhur rreth mesnatës së 10 majit në lagjen 5 maj në kryeqytet. Duhet theksuar që prokuroria ka ngritur akuzën e vrasjes me dashje ndaj Marius Demës dhe ato të armbajtjes pa leje. Megjithatë, ai pretendon se e qelloi nga pakujdesia mikun e tij të ngushtë dhe të saluante me pistoletën, të cilën sikurse pretendon nuk i përket atij, por e kishte gjetur në lokalin ku ndodhej me persona të tjerë. Ndërkohë që për personat e tjerë të arrestuar, të cilët janë miqtë përbashkët të autorit dhe të viktimës, dhe konkretisht Gjuliano Koqi, Erlind Peka, Blerim Hoti dhe Frenkli Myftari, prokuroria ka kërkuar masën e arrestit shtëpiak për shkak se ndaj tyre rëndojnë dyshimet për akuzën e moskallëzimit të krimit dhe krye që pengojnë zbardhjen e së vërtetës. Në dosjen telefonon News 24, sipas hetimeve paraprake, rezulton se Gjuliano Koqi rezulton të ketë larguar nga vendi i ngjarjes armën e pistoletë të përdorur. Ndërkohë që Frenkli Myftari ka hequr gëzhojën dhe shfaqet në pamjet filmike duke rregulluar koltukët në lokal. Ndërkohë për Edert Pietrën, për pronari i lokalit ku ndodhi ngjarja, dhe për Marius Halilin, i cili kamarieri i këtij lokali, është kërkuar nga ana e prokurorisë masa e detyrimit për paraqitje. Nga të dhënat paraprake janë grumbulluar disa dëshmi me interes për hetimin, dhe njëra nga dëshmit, e cila në fakt mbështet edhe versionin e autorit të dyshuar të vrasjes së Mehmet Qemës, është ajo e pronarit të një servisi, i cili është marrë dëshmitë dhe ka dhënë shpjegime të detajuara në lidhje me këtë ngjarje. Ai shprehet ndër të tjera se nuk ka dëgjuar asnjë krism pasi ishte në servis dhe kishte dalë jashtë në momentin që është informuar se tek shtëpia e bardh kishte ndodhur diçka. Ai kishte parë, thuhet në dosjen hetimore, disa djemë që largoheshin në drejtime të ndryshme dhe një person që quhej Marius, i cili ishte i shtrirë dhe poçante e pobërtiste. Çfarë bëra? Më vdekt goca, ishte i dëshpëruar, thot dëshmitari dhe fliste në telefon. Më pas, sipas tij kishin dalë edhe banorët të lagjes pasi ishte krijuar një situatë alarmante me sa ai kishte parë. Mariusi, i cili është me mbiemër Dema, me sa dinte ai punonte në call center tek lokali tek shtëpia e bardh, thuhet në dosjen hetimore. Ndërkohë një tjetër dëshmi është ajo e Eder Pietrës, pronari i lokalit ku ka ndodhur ngjarja. Ai shpjegon me detaje të gjithë momentin kur Marius Dema ishte duke luajtur me armën pistolet që mbante me duar, shpjegon një moment që miku i tij Mehmet Qema, sikurse në fakt rezulton nga pamjet filmike, i drejton dorën me sa duke i kërkuar që ta heqë pistoletën, për fat të keq arma shkrepet dhe Mehmet Qema mbetet i pajet. Në fakt edhe personat e tjerë të arrestuar dhe sikurse shpjegova katër prej cilëve rrezikojnë të ngelen masën e arrestit shtëpiak, ndërkohë dy tjerë detyrin paraqitje, vetëm autori dyshuar i ngjarjes nën masën e arrestit me burg, pretendojnë se në momentet e para pas ndodhjes së ngjarjes kanë qenë mjaft të tronditur dhe kanë qenë të paqartë për veprimet që kanë kryer. Njëri prej tyre dhe konkretisht personi me mbiemër Peka thotë se ka shkuar dhe ka marrë automjetin e tij me qëllim për ta transportuar viktimën drejt spitalit me shpresën se do ta mbani në jetë, por në fakt ai ka ndëruar jetë. Megjithatë, në këto momente që ne flasim, seanca vijon, ata do t'japin shpjegimet e tyre edhe përpara gjyqtarës së gatshme, do t'i qëndrojnë apo jo versioneve, kjo mbetet për t'u parë. Megjithatë, duhet theksuar se në kryeherës prokuroria ka ngritur akuzën e vrasjes me dashje ndaj Marius Demës dhe ka kërkuar që ai të mbahet në burg pa afat derisa të sqarohen të gjitha rrethanat e ngjarjes. Kjo është situata e sa i përket ngjarjes së rënë të ndodhur në lagjen 5 maj, ndërkohë që sa ju përket pajisjeve me cilat mendohet dhe dyshohet që mund të prodhohej Bitcoin, pra monedh virtuale, në dosjen hetimore nuk flitet. Për këtë çështje duhet konfirmuar nëse ka një jetim veçmas që mund të shërbej për zbardhjen e kësaj historie. Ndërkohë që jam informuar vetëm pak më parë që në lidhje me këtë ngjarje ka patur dhe dy arrestime të tjera,
një punonjës i OSHE-s-i dhe një magazinier, të cilët me sa duket kanë patur informacion dhe dieni për pajisjet që mund të prodhonin kriptomoneda. Plot tani mbetet për tu parë se si do të klasifikohet pra vepra, nëse do të klasifikohet si një vrasje me dashje nga ana e gjykatës dhe pastaj do të jepet dënimi për katës, apo nëse do të kemi një klasifikim për vrasje aksidentale, pra vrasje pa dashje, siç edhe pretendon i akuzuar i kryesor apo jo. Po. Sigurisht, në momentin pas ngjarjes, Marius Dema pretendon se është larguar sepse ka qenë shumë i tronditur dhe pas disa orësh ai është vendosur në drejtorinë e policisë së Tiranës. E njëjta situatë ka ndodhur edhe me personat e tjerë të cilët janë tashmë përpara gjykatës për t'u njohur me masën e sigurisë. Në momentet e para, prokuroria i ka parë lëvizjet e tyre me dyshim për sa kohë që vendi i ngjarjes është prishur, sikurse theksova. Arma e përdorur në krim është hedhur në një servis, pra pikërisht në pjesën e tunelit ku rregullohen automjetet. Është shoqëruar vet Marius Dema dhe personat e tjerë për ta gjetur dhe sekuestruar armën e krimit, e cila është e kalibrit 9 mm, por duhet theksuar gjithashtu se veprimet e para të djembe, të cilët ata pretendojnë se i kanë kryer për shkak të tronditjes së fortë psiqike, për sa kohë që ngrejnë pretendimin se janë miq të ngushtë, pra kanë patur marrëdhënie shumë të ngushta me viktimën, për këtë shkak prokuroria kanë ngritur në krye të herës akuzën e vrasjes me dashje, çka do të thotë se në varësi të hetimeve do të përcaktohet dhe do të kualifikohet drejt vepra penale, që do thotë mund të ketë një rikualifikim të veprës penale që rëndon mbi Marius Demën apo personat e tjerë të përfshirë në ngjarje, por duhet theksuar që nëse do të ketë një hetim të qelur sa i përket pajisjeve që dyshohet se prodhonin Bitcoin, mund të ketë një ndryshim situatës dhe një rëndim me një vepër të re penale mbi supet e personave të dyshuar deri në këto momente, por gjithashtu mund të ketë edhe persona të tjerë që mund të rezultojnë në fakt të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Duhet theksuar se Eder Pietra, pronari i lokalit, nëse i referohemi gjetjes së pajisjes që mendohet se mund të prodhoi Bitcoin, rezulton të ketë deklaruar përpara hetuesve se ambienti që ishte marrë me qira nga Marius Dema i përkiste vllajit të tij, por ai nuk kishte asnjë dieni se për çfarë shërbenin pajisjet që ishin vënë brenda këtij ambienti, veç fakti që rezulton se ky biznes ishte regjistruar si call center, megjithatë hetimi do të hedh dritë mbi të gjitha këto fakte, të cilat janë duke u parë një nga prokurori çështjes Dritan Nushi. Të falenderoj Klot për gjithë informacionet që përcollën në këtë komunikim së bashku. Faleminderit juaj.